Deklarata e Roland Hysi Landi ka ndezur sërish debatet rreth marrëdhënies mes Miri dhe Selina në Big Brother VIP Albania. Gjatë intervistës në emisionin e Meriton Mjekiqi, Landi u shpreh pa rezerva se, sipas tij, ishte Selina ajo që bëri hapin e parë në afrimitetin me Mirin. Ai theksoi një detaj që, sipas tij, publiku e ka harruar, ajo i ka kërkuar. Miri është ai që ka pranuar lojën. Sipas Landit, kjo situatë nuk duhet parë vezi, pasi të dy banorët kanë përfituar nga dinamika e krijuar mes tyre brenda shtëpisë. Ai kritikoi faktin që tani njëra palë po përpiqet të distancohet dhe të paraqitet si e mira, ndërsa tjetra po mbetet në rolin e të keqit. Ai gjithashtu doli në mbrojtje të Mirit, duke theksuar presionin e madh që ai ka përballuar gjatë qëndrimit në shtëpi, si nga publiku, ashtu edhe nga opinionistët. Sipas tij, Miri ka qenë një nga personazhet më të komentuar dhe ka mbajtur mbi supë një peshë të madhe emocionale dhe mediatike. Në fund, Landi nënvizoi se e gjithë kjo histori ka qenë më shumë një lojë se sa një lidhje e vërtet sentimentale. Ai shtoi se, duke parë angazhimin e Mirit edhe në dinamika të tjera të shtëpisë, e konsideron atë një kandidat të fortë për fitues. Kjo deklarat pritet të sjellë reagime të tjera nga banorët dhe publiku, pasi raporti mes Mirit dhe Selinës mbetet një nga temat më të nxehta të këtij sezoni.